Bora Zemani I bën veprimin e papritur ndaj ishit të saj, Donaldit, por edhe Beatrix Ramosaj. Ja çfarë ka bërë ajo. Në prag të nisjes së vitit të ri dhe në ditën e fundit të vitit 2021, Bora Zemani ka vendosur t'ju thotë një bye-bye disa personave që ndonë se në të shkuarën kanë qënë shumë të dashur për të. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në një kërkim në llogarinë e saj në Instagram, do të shikoni se moderatorja e njohur ka fshirë nga rrjetet sociale Romeon, Elgitin, Beatrixin dhe Donaldin, fill pas puthjes në spektaklin e Big Brother VIP. Bora e shtoi sërish në Instagram Donaldin, llogari të cilën e menaxhonte Romeon. E po, sa do e fort qëndroi duke I patur follow ishin e saj dhe partnerin e tij të re Bora, vendosi t'i qëndroi shprehjes, e shkuar e harruar.